Qëmimet në Shqipëri por rritën më shpejt se si në vendet e bashkimit e Europian, si pas të dhënave të instat, gjatë muajt nëntor të këti viti, inflacioni mesatar në bëhe arriti në 2.4%, ndërsa në Shqipëri të reguesi ishte 3.9%, ndryshe nga viti kaluar, ku në nëntor inflacioni mesatar në bashkimin Europian ishte 10.1%, ndërsa në Shqipëri ishte 7.9%, të dhëna tregojnë regojnë si inflacioni lartë në bashkimin Europian, i cili u shkaktua pas luftës në Ukrajin kryesisht nga qmimet e lartat e energjis, u stabilizua më vonë me rënjën e qmimeve, ndërsa në Shqipëri inflacioni u dhehiqet nga probleme strukturore të ekonomisë të vendit, ku u prodhimi sidomos domos u shqimet janë e një ofert më të ullët se kërkesa, duke bërë inflacionin e rezistues, krasuar me muaj nëntor të vitit 2022, Rritja më e madhe e qmimeve vërrehet në grupimin ushime dhe pje jo alkolike, argëtim dhe kultur, mobilje, pajisë shtëpije dhe mirëmbajtje e shtëpis, hotele, kafene dhe restorante, malra dhe shërbimet të ndryshme. Gjithashtu të shmimet në grupet e shërbimit arsimor, ndryshuan me 2.6%, qëra ujlën djekse dhe energji me 1.9%.